Dashuria e vjetër Klodiana Shalës, sot partneri Luiza Gegës. Keni pasur edhe një përplasje, Klod gjithmonë nëse do ta flasësh. Nëse do ta flasësh, Dajana i bë skip me njerë. Jo, më se nuk e kam problem fare, nuk është. Kjo është, kur është pyetur, një fjalë kjo pati një... Jehon të madhe. Jehon shumë të madhe dhe unë e mendoj se dikush i ka interesuar për ta bërë, se po të klikosh në linkun që unë kam folur, ti s'ke asnjë fjalë nga kjo. Thjesht është thënë që Klodiana Shala ka pas trajnerin, po, dhe ai trajner është me Luiza Gegën. Kështu që nëse njerëzit e marrin trajner partner, në interes të dikujt, mund ta marrin si ta duan. Kështu që habi nuk ka bërë. Ka qenë një gjë kaq e madhe për të bërë titulle, për të kthyer, se ka kthyer edhe një përgjigje. Gabim, prap, unë se kam kuptu pse. Nuk e di pse, sepse po të klikosh në link nuk ka asë një. Ndoshta nga titulli. Titulli, po, njeriu duhet të klikoj, duhet të ndigjoj. Duhet ta digjoj. Duke e njohur tjetrin, sepse të gjithë kanë jetuar me mua, kanë detur në shtëpi, e din shumë mirë kush është Klodi, Klodi nuk ma gjërat fsheta, nëse ka diçka për ta thënë e thët, nuk e ka problema, është media, është kamera, është Dajana, apo është tjetër kush. Kështu që, Klodi kjo është.